Zhgënjimi është fjalë e madhe, po në këtë rast i shkon pyetjesime. A u zhgënjuet nga ndonjë kolegi juaj për qëndrimet që mbajti? Shiko, nuk më them dot sepse gjërat nuk janë akoma shumë të qarta, por unë di të them këtë gjë. Kam ndihmë të madhe kur e mendoj që në një vit e ca, u flas nuk tani, po flas nga 8 janari, po flas edhe mbas zgjedhjeve të qershorit të vitit 2022. Kur ne menduam që ishim bashkë, dhe unë kujtoj tani bëj reflektimin e gjërave, çfarë ka ndodhur në fakt mes nesh. Atëherë gjithë këto kohë ne thjesht jemi manipuluar, se nuk në manipulon njëri kur ti beson, të manipulon kur ti nuk e kupton, por kur e beson tjetrin është diçka më shumë se kaq, diçka edhe më diabolike. Unë nuk e kam menduar kur që ne ishim diku dhe retorika ishte kundër, po them asaj gjës, në fakt ka qenë kundër asaj gjës, ka qenë një gjë çfarë mund të marrim për të bërë një gjë që mund të shëjmë këtë gjë. Do thotë, gjërat personale, konflikte personale janë veshur partisë. Po flas gjërat personale që mund të ketë aksh person me Zotin Basha ose diçka, nuk e di, unë nuk kam qenë në disa kohë, nuk kam qenë në brejtësi të gjërave. Unë di të them këtë gjë që diku kurtësit i gjëja, po flas para zgjedhjeve të 14 majit, kishte Judini, ka qenë një konflikt i hapur në partinë, po flas në partinë zyrtare, në partinë e vulës, siç e thonë ju, që është një gjë shumë tuar, po në partinë zyrtare që ne menduam, unë personalisht, ju them drejtën, kam qenë edhe kam shtruar edhe në grupin parlamentar, në ato kushtet vështira kur ne filluam të mlidhemi, tani po i referohem verës së vitit 2022, personalisht jam përpjekur, kam kërkuar, me qenë se Zoti Basha u tërhoq, dhe grupi parlamentar ishte ende i paqartë se çfarë do të bënte me të vetën, unë i kam kërkuar grupi parlamentar, kanë qenë dhe 2-3 kolegë të tjerë, ja kam kërkuar hapur, me qenë se jemi në këtë zgrip të gjës, dhe ne mund ta shkatarrojmë edhe këtë pjesë që kemi mbetur, edhe pse anat e muar, e fyer, e rrëzuar, po them ka qenë një fushat denigrimi i vazhdueshëm. Nuk po e them si qarje, po po e them si një gjë të tupshme që na ka ndodhur përsipër. Megjithatë, e kemi kaluar këtë moment, kanë qenë momente gjatëngjeje, ka qenë momente që secili prej nesh ka qenë pa orientuar edhe njeriu duhet të ketë edhe një lloj, po them, të bëjë një amnisti shpirtërore ndaj tjetrit, i cili nuk kupton edhe mendon se ti je gogoli. Kështu që në këtë pikë na kishte ardhur një moment që meqense Zoti Basha ishte tërhequr, unë e dija që ishte tërhequr, përfundimisht nuk e di këtë gjë e din ata që kanë bërë paktin. Unë nuk kam qenë pirhanishëm në këtë pakt, po e them pakt, se s'po gjej një fjalë tjetër. Dhe unë kam besuar dhe kam bërë këtë thirrje, jam dëshmitar kolegët e mi, kjo është pjesë e historisë tonë, dhe mbase njëri do shkruhet, i kam kërkuar, djema, vajza, dhe kishim një grup shumë të mirë, djemshe vajzash në grupin parlamentar, meqense kjo parti ka mbetur në vetëm grupi parlamentar e ka marrë përsipër ta drejtoi në këto kushte që jemi. E drejtuar nga Engelita Alibejaj, i cili ka të gjithë stimën time për atë rezistencë që ka mbajtur, që ka bërë. Kalojmë partinë në zgjedhje, zgjedhim një kryetar të ri, ja ku jeni. Një prej jush do të jetë kryetar i ri ose zgjedhim një figurë tjetër, nuk ka rëndësi. Hapim garën, hapim partinë dhe zgjedhim një kryetar të ri se nuk mund të vazhdojmë dot kështu. Më janë hedhur, po e përdor kështu shprehen, më janë hedhur në fyt. Çishti kjo gjë që un po thoja, çishti kjo gjë që un po kërkoja. Dhe e zvarritëm partinë për muaj e muaj e muaj. Deri një moment kur unë e kuptova që këta njerëz nuk kishin fare në mend ta bënin këtë gjë, po kishin një agjent e cila nuk ishte e qartë. Që do të cilte rikthimin e Bashës. Më vonë rezultoi që ishte një agjent e dikujt tjetrit.